Anastasi, Kryebiskopi I Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Pashkë 2020, pa frikë. Një nga dhuratët kryesore që na fali Zoti I ngjallur, theksohet në himnin e prejudhjes paskale. Kur ishin dyrt mbyllur, Jezu ju shfaq nxënësve. U largoi frikën dhe u dha paqen. Me fuqinë që na jep kjo mospasje frike, nxënësit, që më parë ishin rrezuar prej frikës së judejve, u treguan në të gjithë kombët apostujt e patrembur, dëshmitar të ngjalljes së tij. Friga është një këshilluese e keqe e njeriu. Ajo depërton në mënyra të ndryshme në mendimin dhe në vullnetin ton, duke na ulur rezistencën edhe kreativitetin. Te njeriu, friga shkaktojnë shkaqe të ndryshme, konfliktet armatosura, katastrofat natyrore, sëmundjet epidemike, si pandemia e tanishme COVID-19 që ka trënditur barë njerëzimin. Në nivelin personal, frikë shkaktojnë armiqësit, padrejtësit, konflikte të ndryshme individuale, por shpesh edhe dobësitë tona. Friga njerëzore kulmon veçanërisht kur njeriu ndodhet para vdekjes. Mos keni frikë. U tha Krishti ngjallur grave mirëprurëse, paqja mbi ju. I përshëndetja I nxënësit e tij dhe shtoi, merrni shpirtin e shenjtë. Jeta juaj do të mbështeten në fuqinë dhe në veprimin e vazhdueshëm të shpirtit të shenjtë brenda qenies suaj. Që nga ajo kohë, shpirti I shenjtë I fuqizoi nxënësit e tij, duke lidhur të mos pasurin frikë me dashurinë e Zotit. Edhe për më tepër, Zoti siguroi se do të jetë bashkë me ta të gjithë deri ditën e fundit në mbarimin e jetës. Ekziston një lidhje organike midis mospasurit frikë që na dhuron Krishti dhe frikës së Perëndisë që është fillimi I diturisë dhe që do të thotë përgjatë shpresëtari, ndërgjegjësim edhe pranimin e tij. Kjo frikë perëndime, Perëndia është burimi jetësor që fuqizon mospasjen frikë. Ai që ka frikën e Perëndisë nuk friskohet askush dhe nuk ka frikë nga asgjë. Sot, mendimi dhe sjellja jonë rrëmbëruar nga koronavirusi, por ne duhet të jetojmë me armikun e padushëm dhe të mos na gjunjëzojë. Teksa qëndrojmë në shtëpi, duhet të izolohemi. Përkundrazi, le të mbështesim njëri tjetrin me fjalë me veprime të thjeshta, me heshtje të dhëmshur, me dëshirë edhe me gëzim. Për më tepër, nuk duhet të kufizohemi kurrë duke mbështetur familjen tonë. Le ta zgjerojmë interesin ton, edhe të miqt, edhe ato që ndodhen afër dhe ato që janë larg. Është nevojë urgjente që të marrin pjesë në betejën për shlirimin e sindromës së frikës, e cila po përhapet rreth nesh në mënyrë të pakontrolluar. Nuk do ta predisë Perëndia. Diçka e mirë do të dalë edhe nga kjo sprovë e madhe. Kjo luftë e përpara ndonjëherë do të fitohet me anë të mobilizimit të përgjithshëm, mbar njerëzor dhe solidaritetit. Të pasurit frikë që na fal Krishti kulmon para vdekjes. Kjo frymëzohet dhe se ne rrojmë për para dhe se ne do vdesim, jemi me Zotin. Askush në të mos ketë frikë vdekjen, në mëson shënë Jon Gojardi, sepse prej saj në çlirë vetë nga vdekja shpëtimtari. Gjithë kremtimi I pashkës, shtjelon dhe fuqizon këtë përvojë themeltare të kishës sonë, siguria për kapërcimin e vdekjes. Në ofron një perspektivë të ndryshme në jetën e përditshme. Ne edhim se kemi shkuar për të vdekjes në jetë dhe dim se I duam vëllezrit. Kjo është eksperjenca ndaj shekujve në njerëzve të panumër që jetojnë me besimin dhe dashurinë e Krishtit. Frikë nuk ka por dashuri. Dashuria përsosur që e nxjerr jashtë frikën. Pashkë të mbar vëllezrit e mi. Me ngjalljen brenda nesh, le të bëhet zemra jon tempulli I Perëndisë së gjallë. Befasisë dhe shqetësimit që shkaktoi kjo pandemi e dhimbshme, le të kundërvente mospaturis frikë që na fal Krishti këto ditë të kryqëzuar dhe që ngjallet. Një mospasje frikë plot me dashuri dhe solidaritet. Si vjet, do të mund të transmetojmë të gjithë përbesimtarët live në të gjitha kishat e Shqipërisë meshën, por nuk do kemi mundësi që të marrin pjesë besimtarët në kishë. Gëzuar dhe për shumë vjet. Anastasi, Kryebiskopi I Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë.